yjet e detit në varret e kaltër, mbështjell nga nata ujvarave. Në përkujtim të lirikut Frederik Rreshpja në ditëlindjen e tij të 80, studiues, poet dhe botues u bën bashkë në një takim letrar, duke ndalur tek vlerat e veprës së poetit që u shua në moshën 67 vjeçare. Frederik Rreshpja hyri në letërsi me një libër të botuar Rapsodi Shqiptare, një libër shumë i bukur për kohën, shumë i freskët. Aty nga viti 1972 Frederik Rreshpja botoi librin e dytë në këtë qytet. Mbas kësaj Fredi psoi ato që i dim, jeta e tij ishte shumë komplekse. Frederiku ishte njëri me jetë, mund ta quash prej poeti. Me gjithë ato kushte, ai ishte i shkathët edhe si reportazhist, si eseist. Mimoza Ahmeti në këtë datë përkujtimore për Rreshpjan, por që përkonte edhe me 90 vjetorin e lindjes së poetit Fatos Arapit, rrëfen njohjen e saj me ta. Unë jam nga ato të pranishëm këtu që kam pasur rastin t'i njohë që të dy poetët. Dy njohje me së ndrejton krejtë ndryshme, por që kanë një emruz disi përqasës, nuk po them përbashkët, po përqasës, që të dy tentonin poezinë intime. Pavarësisht se Fatosi për rrethanat e veta, sepse çdo njeri ka rrethana dhe pozitat e veta, disa herë bënte dhe poezi për të pasur një mbrojtje të fushës së vet. Dhe ajo që më bë përshtypje ke Frederiku, është që është poezi e thjeshtë. Është poezi e dashur, poezi e thjeshtë, poezi me një melankoli të filtruar prej shirash, prej qejve. Takimi letrar u organizua nga qendra kombëtare e librit dhe leximit.